po shumë rënd koka kur më ka pranu buri që është lidhje me një femër të moshës 40 vjeqare. Më ka thënë që kam e mqute a ju. Me e pështu në ftyrë e mi thënë fema në rrugës vetë. Mirë mbrëma faqe nderuar. Jam djekësja regullt e kësaj faqe. E kam përdorë Facebook-un e shoqës, dua edhe unë ta ndaj historinë tëm. Sa do pak, do e manë do një këshill nga ju lexues. E ndoshta, do të ndihmoj sa do pak mendimi juaj, edhe do të lehtësohem se po më dridhet edhe trupi. Që po ja nisi me shkru këtë histori, unë jam gru 44 vjeqare. Kam martes afro 30 vjetë. Jam martu e re, kam fmi të martuar. Jam edhe gjyshe. Para 5 apo 6 vite, buri po më trathon me një gru të moshës 40 vjeq. Ajo është martume i ka 3 fmi. Po burin e pas ka turt, nuk po muj me thënë, pa sherë është fshatit, na jemi qytetit. Po ajo e kish pa burin tem edhe e kish gjetë numrin e telefonit edhe aty ka fillu lidhja tyne. Burri është afro 50 vjeq edhe e kam lyktu qysh në fillim i thojsha jenë kam prathon. Jo, kur më thoj ke më ka këqyr kemi pas dashni me të vërtet madhe. Nuk më ka maltretu kur edhe pse u kanë lidhje ka u shku më ka marrë. Po shumë rënd koka kur më ka pranu buri që është lidhje me një femër të moshës 40 vjeqare. Më ka thënë që kam e mqute a ju. Me e pështu në ftyrë e mi thënë fema në rrugës vetë e ke hup nderin masi e ke tratu burin tënde dhe fëmijëve i ke hup vlerën se me pas një nën si kur ti është ndryshe. Më ka pifasu qysh ka mujtë qatë shumë buri me u dashuru a petë në mu. Edhe me tjetër lidhje mandej e ka ndërprej me to. Më ka pranu tash edhe ma shumë në moshën ton zotin a ka dashuru ja ku më falë basi nuk ka pas edhe diçka ma thellë. Se po beton e shumë ma shumë drejt është edhe vetë po thotë nuk e di si u bo kjo puna kështu. Kur po thotë smujmi ja falë vetës për qatë gabim që kam bo tu i folë ndoshta kam hynë gjuna me ty. Po i lutët zotit për më ma falë gabimin se na herë vetë jeta po të përvojka. Po mu diçka nga brenda po më therë që nuk po më lenë me bo gjumë. Jo për najsan po shumë u koni mirë bre edhe i ndërshëm po që në këndmosh një fama në paftyr me hynë jetë të dikujt. Ju lutëm ju lexues në tregoni a është gjuna edhe a jam duke ju pritë komentet juja, këshilla qa, po më thuni unë munda për ti, drejta të kemi jetë, jo. Ama, a kam dhe prut drejt që i kom falë, apo qysh mja bo, besoni që është shumë e vërtet. Ju përshëndes, redaksi, ju lutem, anonim.